Lutem, jesëm mërë qofë, ku e njofte, si e njofte, amon me më dhëtë, lutem,
pash krytë e fëmijëve. Falem ne, është mërë pashin. Dal! Hapo! Averuve pash! Averuve jetë! Me ka bitë pon! E? Me ka bitë pon! A ki numër? Unë e këtë mos kam gabit për herë, mërë! Pse të bërë një që? Ne e mytë një shikërë në përshmi! Mori margje, mori margësore... Kom ka jonë, mërë! Ku po shkojnë me jatë të sore... Dera të shku të marrë lekë të banka! Vele mërë shkërë!